E kuptoj, do i marim pak çështjet me radhë. Fillimisht Kosova në Këshillin e Evropës u bë edhe po themi një mollë sherri edhe në Malin e Zi, pasi përfaqësuesja e tij në Këshill tha se do të votonte kundër Kosovës, nga ana tjetër ministria e jashtme që është edhe pjesë e një votimi shumë të rëndësishëm që pritet në maj tha se shteti i Malit Zi është pro Kosovës dhe do të votojnë pro. Por si ndahen votat pra nesër Mali i Zi? Çfarë voton sipas jush? Po, unë mendoj që edhe Mali Zi është pro Kosovës, që do të jap votën Kosovës, dhe e din shumë mirë se edhe zgjedhjet e fundit në Mali të Zi ishte në fituar nga nacionalistët të sërb atje, dhe po më në fund e kanë kuptuar edhe vërejtje që kanë marrë nga Bashkimi Evropian dhe nga Amerikanët se edhe Mali Zi është duhet t'i përkes shtëpisë të madhe Bashkimit Evropian dhe strukturat të NATO-s, dhe asësi nuk duhet të do bëhet ndonjë mollë sherrë, ndonjë pengesë për shtetet e Ballkanit perëndimore, këtë rast e Kosovës, dhe e kanë në mendje dhe këshillat e miqve të atyre që i kanë marrë se nuk mund të pengojnë asnjë shtet tjetër dhe duhet të përkrojnë shtetet e Ballkanit perëndimore, dhe unë jam i bindur se nesër Mali Zi do të thotë pro Kosovës në Këshillin e Evropës dhe asnjëherë kundër, dhe e kuptojnë rrymat ultranacionaliste të Serbisë që mund të bojnë do një hakmerë, po asesi dhe është shumë e qarë që ka thonë edhe ministra jashtme se do të ja pro votën për Kosovën dhe asesi të ja votë kundër, dhe mendoj që komplet Ballkani perëndimor e ka vendin në Bashkimin Evropian, vjen të përsërisë edhe në Këshillin e Evropës dhe në NATO, dhe asesi nga lindja anë nga Rusia, dhe unë mendoj që këto arvatjet e fundit si në Malzi, si në Serbi, po edhe ashtu në Kosovë janë detonumruar dhe nuk kanë një të ardhme të forë si që mendojnë ata, po duhet të ato politikat të lojnë bas, onë është dhe të kthejë dhe nga Ballkani Perëndimor dhe mos t'i pengojnë asnjë shteti tjetër, por duhet të bashkëpunojnë mes vetë dhe të përkojnë njëri tjetrin drejt rrugës të Bashkimit Evropian dhe strukturat të NATO-s. Pra sipas jush është një shashk diplomatike dhe fakti që Serbia ka kërcënuar me largim nga Këshilli i Evropës nëse votohet pro Kosovës? Po, këto e kam thënë edhe në intervistat e kaluara edhe në televizion juve dhe në televizion e tjerë se këto janë lojra politike të Serbisë siç din me bo Serbia, dhe unë mendoj do të jetë një rutinë, një do të kalohet në heshtje, dhe asesi Serbia nuk mund të bëjë ndonjë kurzim për Këshillin e Evropës, se di çfarë fuqi ka Serbia kundër Këshillit të Evropës, dhe Këshilli i Evropës nuk është lojë që kur të hynë, kur do të kur të dalësh, po janë ca rregulla, ca kushte për të plotësuar, dhe këtë Serbia vetëm bën përsërisë herë, e bën vetëm për pretekstin e vet politik, për konsum ditor, javor, politik dhe asësi diçka reale, edhe nëse del në mënyrë hipotetike i bën dëm vetëm vetit dhe asësi Këshillit të Evropës, dhe këto janë politika të vëqiqe dhe njerëz të tillë dhe nuk mund t'i marrim seriozisht këto, dhe unë duhet t'i marr si rutinë dhe asësi diçka serioze që mund të bëj Serbia në një hap, dhe Serbia ka problemet e vese të mbrenshme atje, siç kanë përsëritur të gjitha në kryeqendrën e Serbisë atje, dhe mendoj ai mundot ti kamufloj, ti mbuloj me këto par populizma, dështimet e veta, apo që ka bën në raport me vetë sërbet atje, po dhe me Kosovën që është në qështet të bisedime, dhe duhet të përmbyllë sa ma shpet qështet të bisedime dhe zbatoj, të filloj zbatimi gjitha marveshe prej vitit 2013 e këndej dhe këta të fundit në Maqedoni e Veriut, dhe filloj një Balkan i qetë dhe jo asësi të kërsnohen me lufta, dhe mës t'ja voj marrë gati në Rusisë atje, tash është edhe sulmet e Iran kundër Izraelit, dhe këta minëzis presen të kënë do një vrim dhe të din me manivru në favor të Rusisë apo në favor të vetë të përshdo, dhe ato politika nuk i shërbejnë sidomos Balkanet perëndimore e lere më Mali Zi, Kosovës apo Bosnës apo në i shtetë të Balkanit perëndimor, dhe këtë e bojnë vetëm për populizëm dhe për asnjë sen tjetër.